kërcim fare vitin 2025, pasi ai për 11 vjet nuk është shqetësuar për ekonominë, shqetësimi i tij janë zgjedhjet. Dhe do të përpiqet nëpërmjet administratës publike kërcënimi me vendet e punës, pasi që ka thënë për pensionistët që do japi ato shpërblimet e fund vitit dhe që do shpërndahen deri në zgjedhjet e 2025-s. Për fshatin nuk shqetësohet fare sepse e kontrollon nëpërmjet punësimeve që ka bërë në administratën lokale, pa fësish në familje të rëndësishme që të mund të mbledhi votat. Unë shpresoj shumë që njerëzit do të ndërgjegjësohen që këto janë përfitime të momentit, që nuk ju shërbejnë në afat gjatë, dhe gjithashtu shpresoj që edhe emigrantët cilë do kënë mundësi të votojnë për herë të parë, të mund të zbalancojnë atë që Rama është përpjekur të ngrejë gjatë tyre 11 vitet dhe që synon të mbaj edhe për 4 vitet. Natyrisht edhe programi i Partisë Demokratike besoj që do tjetë tërheqës për ta, pasi adreson shumë çështje me cilat ndeten deshën jetën e përditshme. E qartë. E përjedhoj që maji, nëse do tjetë ajo datë që në tha Zëvendës Kryeministrja, do tjetë dita e përpysjes oligarkisë. Spau, po që ajo data quaj e një presidente, mëse që një Zëvendës Kryeministrë më. Po, edhe mundet se presidenti është pyrë në shërpëtor të votës kërët majorantët. Ndaj mbetet për të parë, si të qoftë, do të kemi kohë deri në atë ditë. Faleminderit shumë Spau, faleminderit Sharka, faleminderit Gjyriçi. Ne kalojmë